Luizi dhe Kiara Tito janë një nga çiftet më të dashur për publikun shqiptar. Ata së shpejti do të bëhen prindër të një vajze për herë të parë. Nga ana tjetër, Luizi pak orë më parë ka ndarë pamjen nga ndërtimi i shtëpisë së tyre, ku shihet dhe ambienti më afër. Luizi tregon se po punohet për shtëpinë e tij, ku së shpejti do të akomodohen aty. Kujtojmë se ai përgjatë qëndrimit në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, kishte vendosur qëllimin vetes që të krijojë një familje, shtëpi dhe karrierë të suksesshme në muzikë. Andaj fituesi i këtij reality show është duke arritur objektivat e tij hap pas hapi. Nga ana tjetër, ju rikujtojmë se Luizi po ecën mjaftë me muzikën dhe së fundmi bëhet e ditur se ai po punon për një projekt të ri dhe me sa duket do të jetë një bashkëpunim.